Ky njëri do më thonë, e ka trajtu bashkësinë evropiane. Unë e shoh për shembull kur shkoj, është shumë interesant. Kur shkojmë në pritje për shembull tek francezët apo çekët apo që na thrasin, ky fillon me ju tregu aty në çështë din filozofinë franceze, gjermane, çeke, më thatë tash. O vëlla, aty nuk ju intereson, ata e kanë lexuar librat e tyre. Ata janë të gjithë intelektual të zgjuar. Ata po duhen me pa këtë vend me një vizion, me i tregu pak çysh, cili është vizioni i këtij shteti, i këti vendi që pretendon me qenë bëje, vendi më pro-evropian, më pro-amerikan, qysh mundet me i bo disa hapa në mënyrë që me jesë për parë. I kështë i këpëdu me marë opinionit të shëndrimi, cilë është të shëndrimi e jakës për kërkesën e bëjes që draftin të adërgojnë gjukatë kushtetuse? Tek ne kem pos, ne jemi aleonca është subjekti i vetëm politik këtë vend, falin, që po thomë kështu, i cili ka qëndrim për gjithë shka. Na nuk kemi, na kem thonë. E mbështesim marrëveshjen e Brukselit. E mbështesim marrëveshjen e Ohrit. Kemë thonë, jem shku kur jem ndërzu asocionit, drafti asocionit. Kemë thonë, ky dokument duhet me u studiu. E kemë majtë takimin dhe kemë thonë, ky dokument i ka tri problemet në dhaja. E ka rezolutën 24-4, e ka problem superstrukturën dhe përvjedhjen e kompetencave ekzekutive në disa artikuj, në disa nene, dhe në fundin në 26 që lidhet me arbitrajë. Kemë qëndrim. Në këtë kuptim, si ka arë këtë dokument, është duhet me di qytetari i Kosovës, këtë dokument ka arë si rezultat i dialogimit të Bruxell për, sa për fotografi, i mastaj, i elaborimit dhe marketingut atyre takimeve për diskutim branshëm dhe për vota, mirë po pas një efekt. Ky drafti asociacionit i ka këto tri probleme serioze. Alianca konsideron se këto tri probleme jënë problematike. Këto, do më thonë, nuk e kanë venin e vetë. Dhe si ne kemë poshë këtë qëndrim, e kemë. Në nënën tjetër, qka duhet me ditë qytetari i Kosovës, është që marrëveshja 2013-ës, marrëveshja 2015-ës, vendimi i gjykatës kushtetuese, po thonë vendimi i gjykatës kushtetuese e ka rrëzu asociacionin. Nuk është e vërtetë. Vendimi i gjykatës kushtetuese i ka kontestu disa nene, pra, kryeministri Mustafa e ka dërgu asociacionin në gjykatë kushtetuese dhe gjykata kushtetuese i ka dhonë disa mendime. Prej aty në mendime, ende, do më thonë, ajo ka ndonë me 23 vitit 2015. E di këtë datë për shkak se une me Moskovsha Gabi me 7 korrik të vitit 2015 këmë shkru një shkrim, artikull empirik rrëth asociacionin ku i këmë parasit rëzicet. Dhe, prej asoj kohë nuk ka ndodha gjë, nuk ka ndodha asë në qeverin të, ne jemi mundu, ne kemi posi zyre kryeministit, e kemi posi një draft të unin, ne jemi mundu me themelu grupin, mirë, po kemi posi saboton, përshak se themelu ushtrinë e Kosovës për listës sërbska, dhe pas taj dhe dërheqe kryeministja Radinaj, dhe nuk eci. Se po mendojnë që...